Këtë të diel në qytetin e Pogradecit u zhvillua ndeshja e volejbollit për femra. Ndeshja u zhvillua në pallatin e sportit, ku skuadra e volejbollit pogradecar humbet me rezultatin 0-3 ndaj Korçës. Volejbollistja Paula Gjata, e cila tashmë është lojtare e ekipit të Korçës, shprehet se nuk është e lehtë të luash ndaj skuadrës në të cilën ke qenë pjesë e saj. Normale që është pak siklit, po fundja jemi në volejboll dhe ndodhe edhe që të ndeshësh me ekipet të cilat për shembull ke luajtur më parë ose edhe nuk... Në fillim ishte pak siklet, po pastaj loja eci mirë për ne. Ishte një ndeshje mirë, dominuar nga ne, i uroj sukses e ekipit kundërshtar. Trajneri Lazi Gërxhalli shprejt se ekipi Korçës është një ekipi përgatitur, si dhe ndjehet shumë mirë pasi në këtë ekip ka lojtare që ai veti ka përgatitur dhe që tani janë lojtare të kualifikuara. Normalisht Skënderbeu i Korçës është ekipi mi përgatitur, sepse vjen mbas dy viteve me radhë që është kampion në Shqipëri, nën kampion dhe kampion, sidomos me moshat. Dhe falë dhe ndihmës i kemi dhënë ne si Pogradec që e mbyllëm ekipin e Pogradecit dhe me tre vajza kemi shkuar, kemi luajtur për ngjyrat e Skënderbeut Korçës. Dhe normalisht ai është ekipi më i mirë sot për sot në Shqipëri. Ndërkohë që ne si Pogradec kemi ngritur grupin e ri dhe po mundohemi që këto vajza të reja vitin e ardhshëm të jenë domethënë ty në kaç edhe pse jo të sulmojnë titullin. Na takon që të punojmë shumë, të edukojmë ato me cilësitë më të mira dhe teknike, po mbi të gjitha të jenë vajza të mira në mënyrë që volejbollin Pogradec të shkojnë ato maja që ka qenë. Një apel sensibilizues vjen nga baba i lojtares të ekipit të Korçës, i cili thekson se të gjithë prindrit duhet i përkrahin fëmijët e tyre sepse sporti është gjëja më e bukur. Unë jam pogradecar dhe normale që zemra më rrej për Pogradecin, po të flasim nga ana profesionale, vajza ime ka kaluar në një stat të atil që do më thëmë tani ju në profesionalizm dhe do lozë për ekipin që paguet, që bën kontratën dhe besoj se atje do më thëmë do t'i shfaq vlerat e veta. Unë sot isha tifozi Pogradecit, unë jam krenar për vajzën që kam dhe duhet bëj edhe një sensibilizim për prindrit pogradecar, për përkrahjen e tyre, domë fëmijëve të tyre, për t'i përkrahur në sport, se sporti është nga gjërat më të bukura që mund t'i ndodhë një fëmijë dhe sensacionin që jep prindrit në përgjithësi.